5 vite pas djekjes së mandateve në parlament, partitë e opozitës vazhdojnë të akuzojnë njëra tjetrën se kush e mori nismën. Kryetari i Partisë Liris Ilir Meta është shprehur se gjithçka është bërë prej Lulzim Bashës, ndërsa për shkak se nuk e kundërshtoi është përplasur dhe me Monika Kryemadhin, por kryetari i PD shpreh një tjetër argument, sipas tij gjithçka u shty prej Ilir Metës në atë kohë presidenti i vendit. Ilir Meta ka qenë nxitës i djekjes mandateve, njësoj si të tjerë, disa e kanë kurajon ta pranojnë. Disa tjerë si Ilir Meta hedhin gurin, fshehin dorën, këtë bëri pas 21 janarit, pastaj shkoi u puth me Edi Ramën në Shkodrën pranë të Tadiç, e mbani mend apo jo? Bëri si i flakt gjatë përpjekjes tonë për të garantuar kushtet zgjedhore në 2017, shkoi u bë presidenti Edi Ramës. Ilir Meta është përfituesi më i madh i pushtetit Edi Ramës. Përgjigjet Meta edhe nga Firi, ku pas takimit me anëtarët e DGS Partisë Lirisë u shpreh se Basha bashkëpunoi me Ramën dhe për ta shkarkuar si president. Të gjithë e dinë që zgjedhjet vendore u shtyn nga presidenti Meta në atë kohë me kërkesë të Lulzim Bashës dhe me premtimin se ai do të hynte në zgjedhjet datën e cilave e caktoi vetë. Dhe atëherë si shpjegohet që e vetmja parti opozitare që nuk u regjistruan KQZ në respekt të dekretit të presidentit ishte vetëm partia e Lulzim Bashës, edhe pse kjo gjë ju kërkua vazhdimisht. U regjistruan gjithë partitë e tjera të opozitës, me agrare, me republikane, me LSI e tjerë. Lulzim Basha edhe kur flegë një. Qëndrimin Basha e dha në konferencën e thirrur ku propozoi dy nisma për të shtuar kompetencat e SPAK, duke përfshirë krijimin e një zyre ligjore dhe që dënimet që vendosen nga GKKO mos të shqyrtohen nga rrezet në rastin e rishikimit të afateve.